Motor Maria Luisa. Lembrama. Juro em Mirsardia no Peru. Këtu me gjithë vëlezrit. Sot është një ditë feste për vendin tim, për Perun, me rastin e prezencës suaj. Ju jeni një mësuese shkëlqyër, që na mësoni çdo të martë dhe të shtun. Na mësoni se si të jemi njerëz më të mirë, bijë më të mirë të Zotit, me atë forcë dhe me atë zemër të dedikuar që keni ndaj Zotit. Ju na mësoni shumë. Unë veçanërisht kam mësuar shumë prej jush, dhe ju admiroj dhe ju dua në Zot, motër. Doja t'ju bëja disa pyetje që gjenden në Zbulesa, kapitulli 2, vargu 16 dhe 17. Po, Zbulesa 2. Po, motër, mund t'a bëj pyetjen? Po, motër, po. Pendohu. Për ndryshe do të visë së shpejtit e ti dhe do të luftoj kundër teje me shpatën e gojës sime. Kush ka vesh, le të dëgjoj atë që fryma ju thot kishave. Kujt fiton, do të jap të haj nga mana që është shehur, do të jap një gur të bardh, dhe mbi gur është shkruajtur një emër i ri, të cilin se një askush përveç ati që e merë. Mirë, motër, unë do të doja që ju të na shpjegonit këto dy fraza. Shu faleminderit, motër Maria Luisa, dhe Zot ju bekov gjithmonë. Faleminderit. Në kapitullin e dytë të Zbulesës, që fletë për kishën në Pergamo, dhe ku Zoti aty i dërgon një mesazh predikuesit të kishës, duke i thënë ëngjëlli. Nuk i thot predikuesi, por ëngjëlli. Ëngjëll që është duke predikuar në atë kishë. Në vargun 13, për shembull, kapitulli 2, thot: Unë i di veprat e tua dhe ku banon. Aty ku është froni Satanit. Që do thot se aty në atë qytet, Pergamo, ishte qytet shumë pagan, shumë i dhënë pas mëkatit, të keqes, i dhujtaris, dhe gjërave të këtij lloj, orgjive dhe të të këqijave që njerëzit bënin. Dhe aty ishte ngritur kisha e Zotit. Ishte ky predikues aty, dhe ati i kushtonte shumë të predikonte në një vënd të tilë, mbi zotron të mëkati. Ndaj Zoti i thot, e di ku banon, ja aty ku gjendet froni Satanit, i thoshte Zoti, por kjo nuk do të thot se ti nuk po e kryen detyrën, ashtu siç unë do të doja që të bëje. Kështu i thot Zoti. Dhe më tej vazhdon, ti mbahesh fort e emri im, dhe nuk e mohove besimin në mua, edhe në ato ditë ku Antipa, dëshmitari i besnik, u vrami disjush, aty ku banon Satani. Dhe Zoti i thot, po, ti ke qenë besnik, ke luftuar dhe punuar, sepse me të vërtet në atë qytet është froni djallit, dhe aty është mëkati, tundimi, dhe aty jeton Satani në atë qytet, ku të gjithë mëkatojnë. Ndaj edhe për ty është shumë e vështirë për të predikuar fjallën. Dhe i thot në reshtin 14, por kam disa gjëra kundër teje, sepse ka aty disa që mbajnë mësimin e Balaamit, i cili e mësoi Balakun të vërë një gur pengese për para bijve të Izraelit, që të hanë flijime idhujsh dhe të kurvërojnë. Pra Zoti i thot sa ishte duke toleruar këta njerëz që po kryenin mëkate, siç po bënte Balaani, dhe po kryenin këto mëkate brenda bashkësisë, dhe ai nuk po thoshte asgjë dhe po i toleronte. I toleronte dhe nuk ju të rishte vëmëndjen, nuk i disiplinonte. Ndaj, Perëndia ishte zemëruar për shkak të kësaj me predikuese në Pergamo, dhe i thot në kapitulli në vargun 16. Ndaj pendohu, për ndryshe do të visë së shpejti te ti, që do të thot se do të vdesësh së shpejti.
do të luftoj kundër tyre me shpatën e gojës time. Kush ka vesh, le të dëgjoj. Që dhe thot personi, qof burë ose grua, të cilët kanë hapur zemrën për Perëndin dhe që dëshirojnë të njohin dhe mësojnë rrugën e Zotit, atyre ju drejtohet duke ju thënë, kush ka vesh, le të dëgjoj atë që fryma ju thot kishave. Çdo njeri që e hap zemrën për Perëndin dhe e do atë, do arrit të kuptoj, ndërsa ata të cilët nuk e bëjnë, nuk do munden. Dhe më tej thot, kujt fiton do t'jap të haj nga mana që është shehur dhe do t'jap një gur të bardhë, dhe mbi gur është shkruajtur një emër i ri, të cilin se një askush, përveç ati që e merë. Pra ai njeri cili pendohet dhe kërkon rrugën e Zotit dhe hap zemrën për Perëndin, thot se Zoti i jep bekime, i jep shumë bekime. Përveç bekimeve materiale, ju jep shumë bekime shpirtërore. Dhe ndër ato bekime shpirtërore, thot se i jep një emër të ri. Ne shohim se Zoti ne na ka vënë shumë emra. Na quan bitë e ti, na quan miqtë të ti, na thot Zota, na thot bitë e Zotit, na quan kisha ime, Zion, Jeruzalemi qëllor. Shikoni në sa emra Zotit na thëret, në sa shumë emra na drejtohet. Dhe thot se do të jap një emër të ri, dhe me shumë siguri, ndo një dit do t'i lejoj Zoti ati besimtari, burë ose gruaje që zbaton vullnetin e Zotit, do t'i lejoj të njohat emër të ri që i ka vendosur. Ky është premtimi i Zotit. Por, për të përmbushur këto premtime të Zotit, duhet të luftojmë dhe të jemi konsistent, të jemi të zellshëm, dhe të bëjmë çdo gjë në nderim ndaj Zotit, me këmbgulje, me zemër të devotshme. Duhet të përmbushim shumë kushte për të qenë të lidhur ngushtë me Zotin, si këtu, në mënyrë kaq perfekte. Ne jemi duke luftuar dita ditës për të arritur këto bekime të Zotit. Kjo është lufta jonë. Le të mos dekurajohemi dhe të mendojmë se nuk do arrim kurrë. Unë mendoj se po. Do ja arrim. Zoti do na ndihmoj dhe do arrim një ditë të jemi të lidhur ngushtë me Zotin dhe do arrim një ditë të zbulojmë gjithë këto sekrete që Zoti ka për ne. Lavdia qoftë për Zotin. Faleminderit Zotit. Dhe kështu do të jetë në një kohë jo shumë të largët, se ne do të jetojmë atë jetë me Zotin në këtë botë. Sa shumë apostull dhe sa qindra e mi apostuj, profet, mësues, ungjilltar, Zoti ka bërë gati për të punuar në shërbim të Perëndis, dhe kur të gjithë ata të ngrihen, atëherë Zoti do jetë duke ju zbuluar të gjithë këto mistere dhe do t'ju jap të kuptojnë të gjithë sekretet dhe bekimet që ai ka për secilin. Le të luftojmë për të qenë ata njerëz. Amen. Të luftojmë për të qenë ata mësues, profet dhe ungjëlltar të fjalës së Perëndis, të kishës së vërtet të Jezu Krishtit, besimtar të vërtet të Jezu Krishtit, të krishterë të vërtet. Lavdi Zotit tonë.